vaporit që në t'hello palma nam. Dhe anë e një gjithë bërë vaporit të bejnu, manna në Gjovana. Bedalin ku e t'malë marat t'i aj, nëse përhjat ba a Brusel. A shal kem kul khat mo khub Joseph. If it's side blick rach for the shell. Oh! Is men wasal of limki niva kolosh possibly. Kveru shtis. The only way is us. Shiki vise. Bil mod res in dalua trepehin. Kven shtit fil rip rep haserit jim. Mit Lavlim hoch, bis wir du sahsuch, ma Joseph Muscat. Aschmalta, Tanal, come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world. INHOBBKOM
את לבורסטוס, גורק המוסקת, אשמלתה.